Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin ton. Unë jam Jenny dhe sot do të kemi një video të re së bashku. Në videon e sotshme kam vendosur që t'ju tregoj valixhen time të maternitetit. Duke qenë se kam hyrë në muajin e 9, ishte koha e duhur për të paketuar të gjitha gjërat që më duhen me vete për në spital. Kështu që me këtë rast po ja u tregoj edhe ju se çfarë kam paketuar në këtë mënyrë. Ndihmoj gjitha ato nëna që janë në pritje të ëmbël se çfarë i duhet në valixhen e tyre të maternitetit. Ajo se çfarë unë bëra për të ditur se çfarë më duhet në valixhen time të maternitetit, përveç se pyeta mamien, gjithashtu kam lexuar shumë lindje të ndryshme dhe kam parë shumë video në YouTube. Jo video jo vetëm shqip, por edhe në anglisht, duke qenë se unë jetoj në Angli, kështu që unë duhet të di se çfarë më duhet këtu ku unë jetoj. Dhe në të vërtetë, të gjitha informacionet që unë lexova më hyrën në ndim për të kuptuar se çfarë unë duhet të pos në valixhen time të maternitetit. Atëherë ajo se çfarë unë bëra tani është se kam ndarë në dy anë. Këte janë veshjet e bebit edhe këte janë veshjet që më duhen mua në valixhen time të maternitetit. Fillim do t'ju tregoj gjërat që do fus tek valixha e bebit edhe pastaj do kaloj tek valixha ime. Gjëja e parë që duhet pa patjetër që ta kemi kur shkojmë në spital është dosjeja e maternitetit. Ne kemi këtë dosje këtu, na e kanë dhënë që në fillim. Ka gjitha të dhëna tona këtu brenda. Gjitha ekot apo vizitat që kemi bërë. Ne e besoj se kjo është gjëja e parë që na duhet kur shkojmë në spital, duke qenë se ka gjitha të dhëna tona. Do filloj tani t'ju tregoj të gjitha gjërat që unë kam futur për bebin në valixhe. Gjëja e parë, kemi veshjet e bebit. Unë gjitha veshjet e bebit i kam paketuar me këto shese, që ti e të paketuar edhe të ndarave të veç, dhe i kam shkruar numra. Kjo do jetë veshja e parë që do ketë bebi. Ja u tregoj edhe veshjen e parë. I kam shkruar numra që ti jenë më të leta për të gjetur. Atëherë veshja e parë që unë kam zgjedhur për vajzën kur të lindi është ky body, kemi edhe këmishën e fatit, që është i bardhë dhe thjesht, bashkë me këtë veshje tjetër sipër që është me krah edhe me këmbë. Këtë veshjen e parë që ne kemi zgjedhur na e ka bler Olta, kështu që prandaj zgjodhëm edhe të veshim këtë, duke qenë se na e ka bler tezja jonë. Gjithashtu veshja ka doreza, çorapet edhe kapuçin. Përveç veshjeve kemi edhe këtë që është si tip batanie, që do e mbledhim bebin. Janë që gjitha se, pambuk edhe këto kam vendosur që tjetë veshje e pare bebit. Që gjithë veshjet të tjera që kam paketuar, që gjitha kanë badin, kanë kostumin sipër, kanë çorape, kanë doreza, kanë kapuç. Që gjitha veshjet e spitalit i kam kompletuar në mënyrë të tillë që mos rrit të kërkoj jo doreza, jo çorape veç e veç, por të kenë secila veshje që kur t'ja heqim i pal rroba bebit i veshën të tjera. Unë kam paketuar gjithsej 4 veshje përveç veshjes së parë, edhe 3 veshje të tjera, që gjitha janë kompletuara siç thash. Gjithashtu edhe veshja që do dalim nga spitali, për veshjen që do dalim nga spitali, kam zgjedhur një veshje më të trash, që ta maj bebin edhe në ngrof. Ka gjithashtu doreza, kapuç, çorape, me badi. Edhe sipër, unë kam zgjedhur këtë badin e bardhë. Është i trash, dhe duke qenë se bebi do lindje në shkurt, mendova se është më ideale të veshim këtë se sa ti vesh në një fustan apo në një qetje të gocës kur të dalim nga spitali. Këto ishin që gjitha veshjet që unë kam paketuar për bebin, ndoshta kam paketuar më shumë se ç'duhet, por që më mirë të jemi të përgatitura sepse asnjëherë nuk e dihet, më mirë të kemi aty dhe pas na udhëshën do të sillen prapë në shtëpi, nuk ka asgjë. Por edhe pas na udhëshën të tjera më shumë do na i sillen në spital. Gjëja tjetër që na duhet përveç veshjeve, kemi napat. Napat edhe napat i kam paketuar gjitha këtu, veç e veç kam marr 4 napa. Nuk e di nëse do më duhen më shumë, kam marr një kushore për gocën. Kam marrë vetëm një sepse mendoj se do jetë vetëm më mirë që ti ja ti vënë napa kur ti jap qumësht për të mirë, sesa ti vënë kushtore bebit. Gjëja tjetër që na duhet pastaj kemi një peshqir për bebin. E kam marrë nga këto me që kanë kapuçin këtu. Kam zgjedhur këtë që është ngjyrë të bardhë me këtë fileta në rozë anës, është shumë e butë. Edhe kushtoj se shumë e mirë për lëkurën e bebit. Mundova që të zgjidh një sa më të butë. Përveç peshqirit, kemi gjithashtu batanien që do na duhet ose për ta mbuluar pak bebin ose kur ta nxjerrim bebin nga spitali. Kjo batanie nuk është shumë e madhe, as shumë e trash. Mendoj se është mjaftueshëm sa për ta nxjerrë bebin nga spitali. Gjërat e tjera
Kemi panolina dhe baby, të cilat nuk e kam marrë pakon e madhe panolinave, e kam paketuar në një shese tjetër veç, nuk kam marrë gjithë pakon. Kam marrë vetëm 20 copë me vete, mendoj se janë mjaftueshëm duke qenë se do vinë vetëm një ditë në spital. Panolinat edhe letrat e lagura, i kam paketuar këtu. I kemi gati. Kemi qumshtin pluhur, nëse do na duhet që ta ushim bebin me qumësht tjetër, nëse qumshti jo nuk na vjen direkt, që të jemi më të përgatitura dhe mos të rrim që të kërkojmë qumësht në ato momente. Ndoshta spitali e ka edhe vetë qumshtin, nuk do ishte nevojshme shumë ta mirja, por gjithsesi unë zgjova që ta marr qumshtin. Edhe biberonat, që i kam futur këtu. Këto biberonat e vogla që kam zgjedhur unë, nëse janë shumë mirë për një të përsalindur, të Philips Avent-it. Edhe çuçat e bebit që gjitha i kemi lartë dhe i kemi sterilizuar, edhe rrobat i kemi lartë që gjitha. Tu kemi edhe çuçat që i kemi futur këtu te kjo kutia. Dy çuçat i kemi me vete. Ndoshta nuk do ja vëm bebit që ditën e parë, unë duhet të flas me mamit se kur është koha më e mirë për t'ia provuar bebit çuçin. Por gjithsesi do i kemi me vete. Gjithashtu një gjë tjetër që do na duhet për bebin, që e kam këtu, kemi shampon e trupit, më mirë është që ta lajmë shampon që ne kemi zgjedhur që në fillim bebi, që mos ta lajmë një herë me një shampo dhe pastaj të provojmë shampon tjetër, sepse nuk e dihet si reagon lëkura e fëmijës. Kjo është shampo që un kam zgjedhur nga Kokoso Baby. Shampo që un zgjodha është edhe për lëkurën edhe për flokët e bebit, nuk kam zgjedhur dy të ndryshme. Kjo shampo ja është përpër nga vaji kokosit edhe me aloe vera, shpresojmë që bebi të rrejë mirë, mos i bëj alergji. Gjë tjetër përveç shampos që edhe mamia na ka sugjeruar, kemi kremin për bryçën e bebit, që duhet ta luajmë bebin çdo herë që i ndrojmë panolinën në mënyrë që të mos ketë skuqje. Ky është shumë i mirë. Dhe gjëja e fundit që kemi marrë për bebin, kemi jastikun e gjellonjes që do ta vëmë këtu. Edhe do të marrim bebin këtu, është shumë e lehtë për të dhënë gjik me jastik sesa kur e marrim bebin në krah, duke qenë se jastiku është më i butë dhe më i rehatshëm sesa krahu i nënës. Nëse kjo është më e mirë, edhe është shumë rehat, nuk do ta marr shumë fëmijë kështu ngritur, po e vë këtu edhe i jep gjithë. Do ta marrim që në spital me vete edhe jastikun. Duke qenë se unë dua që ta provoj që atje, duke që edhe mamie do më shohin si do jap gjithë. Dhe do e kem më të lehtë që ta mësoj edhe ta provoj. Këto ishin që gjitha gjërat që ka vendosur të pus në valizhe për bebin. Tani do të tregoj gjitha gjërat që duan për nënën. Vëllojmë këto gjërat e mëdha. Kemi setin e peshqirave, një peshqir për sy, edhe një peshqir për trupin, qofse do lahemi. Këtu në spital të thonë që në fillim qofse do që të lahesh, mund të lahesh që pas lindjes, ose mund të lahesh edhe më vonë, do na duhen të dy peshqirat. Gjithashtu kemi një rob di shambër, që unë kam vendosur të marrë këtë, që është me gjyrë rozë edhe shumë i butë, qofse do kem ftohtë në spital, do na duhet edhe ky, se nuk i dihet, do rrim një natë në spital, kështu që do na duhet një gjë për të hedhur sipër. Gjërat e tjera që kam marr, kemi veshjet e nënës. Për veshjet e nënës un kam zgjedhur 3 veshje. Besoj se janë mjaftueshëm për një ditë. Ndoshta do i përdorim që të gjitha. Kam zgjedhur fustanet për lindje. Kam zgjedhur këto fustane që janë shumë thjeshta, janë me kopsa përpara, janë shumë të lehtë për t'u hapur. Janë edhe të hollë, materiali është pambuk. Gjithashtu përveç fustaneve zgjodha të marr edhe një kostum, që është me pantallona dhe me triko me kopsa përpara, gjithmonë të hapura tek pjesa këtu përpara, duke qenë se bebi duhet të arrijë në kontakt me lëkurën e nënës, edhe kur t'i japim gjithë do jetë shumë e lehtë për t'i vënë. Tre veshje kam zgjedhur unë, nuk e di pse se janë mjaftueshëm tre veshje. Gjithashtu kemi një palë shapka, unë kam zgjedhur këto, që do na duhen për televizor në dhomë ose edhe gjatë kohës që do bëjmë dush, që do t'i veshim. Gjithashtu të qesi aftu, kam paketuar që gjitha gjërat të tjera që duhen nënës. Kam paketuar të brëndshmet, çorape edhe sutjenat e gjellënies. Recipetat e gjellënies që kam marr, i kam marr me ngjyrë të bardhë. Edhe i kam marr një masë shumë të madhe. Unë i kam marr 2XL, duke qenë se gjoksi më është rritur mjaftueshëm që tani, por i kam gjuar që gjatë kohës që do të vijë qumshi në fillim, do rritet akoma edhe më shumë, kështu që besoj se këto do jenë shumë të mira, edhe nuk do më rrinë të vogla, gjatë kohës si do linë, shpresoj. Një gjë tjetër e nevojshme që do na duhen, janë ato linëse të mëdhenj, unë nuk kam marrë në formë linësi, po kam marrë këto në formë mbapje, i kam marrë masa më,
Arsyeja se përse zgjolla këto dhe jo ato që janë në formulinë, se mendoj se këto janë më të rehatshme dhe më të sigurta se sa ato, do jem më rehat me këto. Kjo pakoja ka vetëm në copë, besoj se do jem mjaftueshëm për në spital, por në shtëpi pastaj do marrim të tjera. Gjëra radhës që do na duhet të fusim tek valixha për nënën, kemi këto paca për xhirin. Unë kam marrë vetëm një pjesë, nuk kam marrë gjithë pakon, më sëse jam mjaftueshëm për një ditë që do rri unë. Bashkë me pacat për gjirin, kemi edhe kremin e gjirit. Ky krem është shumë i mirë dhe shumë i përdorur këtu, është 100% natural dhe nuk të bën alergji, gjithashtu është i sigurt për mamin edhe për fëmijën. Këto ne mamia na i ka sugjeruar që të marrim që në fillim me vete, duke qenë se presim që të na vijë gjiri, të nuk do na lejojnë që të bëhemi pis, edhe do na mbrojnë, gjithashtu kremi i gjirit, që gjithashtu mua ka thënë që duhet ta marr me vete që në spital. Këtë kam që në muajin e 7 që e përdor, është shumë i mirë, është shumë i butë, ka review shumë të mira, ja u sugjeroj që ta përdorni po këtë markën që kam përdorur edhe unë. Nuk ka nevojë që masi e vë kremin të gjirit ta fshish kur je bebi për të pirë, mund t'i hapësh direkt pa e fshirë. Nuk e di nëse këtë kremin mund ta gjeni në Shqipëri, por jam e sigurt që tek këto faqe që sjellin produkte nga Anglia, duhet ta kenë më patjetër. Kështu që vetëm duhet të pyesni. Ky ka kushtuar 11 pound, më duket, nuk jam shumë e sigurt për çmimin, se mbaj mend tani. Duke qenë se e kam blerë që në muajin e 7, siç kam thënë, e kam përdorur regullisht edhe është harxuar vetëm gjysma. Kështu që do duhet akoma edhe pak kohë që të mbaroj gjithë kremi, nuk është se mbaron shumë shpejt. Ja tjetër që do na duhet gjithashtu edhe për gjirin, kemi këto tapat e silikonit, kam cilë nga këto nga mamë. Janë dy, janë plastikë, që ose baby do e ketë vështirë që të kapi gjirin tim, atëherë do na duhet që të përdorim të tapat silikonit, sepse këto e bëjnë më të lehtë për bebin që ta thithi gjirin. Këto nuk e din që ose do t'i përdorim apo jo, por unë gjithsesi ka marrë që të kem që në mos të rrit dhe t'i kërkoj në momentin e fundit. Gjëja tjetër që do na duhet pastaj, kemi shampon edhe balsamin e flokëve që do na duhen kur të lahemi. Unë nuk bleva nga ato të vogla, duke qenë se jo të gjitha llojet e shampove i kanë ato mostra të vogla, por zgjova që të marr këto shishet që i kam mbushur vetë nga shampo dhe balsami që unë përdor gjatë gjithë kohës. Kam marrë edhe micellar water për të pastruar fytyrën. Këto do më duhen më patjetër që do i përdor për veten time. Kemi pastaj hand sanitizer që do na duhet për të pastruar duart. Nuk e di se çfarë mund të prekim atë në spitali, kështu që ta kemi me vete më mirë. Besoj se edhe spitali ka këto, por unë zgjova që ta kem hand sanitizer me vete. Gjëja tjetër që na duhet, furça e dhëmbëve dhe pasta e dhëmbëve. Furça e dhëmbëve që unë përdor janë këto që janë shumë të buta. Kanona gjithë shëzënis, me ndoj se do të marim të butë furçën e dhëmbëve dhe jo mesatare apo të fortë, duke qënë se pisa e mate vojnë nga dhëmbët. Këto janë gjitha gjërat që ka marrë. Kam vendosur që të pusë dhe këto me njëna këto çantat që mbyllen me këtë zinxhirin kështu, që mos më rrezikoj të hapet. Asë njëra nga këto dhe të më bëjë rogë të pisë. Kështu shumë mirë të pusë këtu. Edhe mbyllet kjo. Edhe nuk na bëhet asgjë pis. Kemi maskat. Maskat do na duhen edhe në spital, kudo, duke qenë se jemi në kohë pandemie, do t'i kemi të vendosura, që as ne mos të rrezikojmë pavarës personat e tjerë. Persona, kur them personat e tjerë, jo se do na lejohen njerëz që të vinë të na takojnë, por infermierët që janë aty në spital. Gjithashtu kemi çantën e make-upit. Unë kam gjetur marrë këtë çantën. Kam marrë deodorantin që na duhet patjetër. Ky është deodoranti që unë përdor gjithmonë, duke qenë se s'ka aromë. Ky është i preferuar im, se nuk më pëlqejnë ato deodorantat që lëshojnë aroma. Kam marrë një krem hidratues për fytyrën. Kam marrë këtë të dhe inkelis, duke qenë se ky është kremi që po përdor momentalisht. Disa cotton padsa për fytyrën, për të pastruar fytyrën, nëse do lyhem dhe do e pastroj. Një krer për flokët, ky krer është shumë i mirë, duke qenë se i ka të dy anët edhe është për udhëtime, edhe paloset bëhet i vogël. Marr për të lyer pastaj vetëm korrektorin, lapsin e vetullave dhe rimelin. Korrektori na duhet patjetër, sidomos për zonën e poshtë syve, që mund të na duken më të nxjerra nga ç'duhet. Kam marr syngjerin për hapjen e këtyre, i kam futur që të gjitha në protokol. Kam marr pastaj zbutësin e buzëve, mendoj se është një mas, duhet patjetër që ta kemi me vete, sepse ne trupi jonë të dehidratohet nga gjatë gjithë kohës që do na duhet para lindje ose mas lindje dhe do na duhet që buzët të lyhem gjatë gjithë kohës që të kemi sa më të buta dhe jo të fata. Përveç këtyre, kemi lidhset e flokëve që edhe këto pastaj janë ato që do na duhen pa tjetër, sepse flokët nuk mund t'i majmë të lëshuara. Dhe jemi më rehat me flokët e kapur, unë kam marrë dy, në që ose më hum njëra kam tjetërën, dy lidhset floku, ka
kam zgjedhur dhe një parfum të vogël dhe që gjitha produktet e make-upit do t'i fusim jo tek valixha, por do t'i fus tek çanta tjetër që unë do marr me vete, është kjo çanta e shpinës. Duke qenë se këtu do e kem më të lehtë për t'i gjetur. Ashtu edhe diçka tjetër që kam futur tek kjo çanta dhe që e kam parë që shumë nëna që kanë bërë video që e kanë lindur jashtë e i kanë marrë me vete dhe sugjerojnë që ti marrësh me patjetër që do të duan. Janë shisha ujë. Është mirë që të marrësh shishën tënde të ujë që të jesh e përgatitur sepse asnjëherë nuk e dihet se sa orë ti do presësh nga momenti që shkon në spital deri në momentin ku lind. Gjë tjetër që kanë futur biskota apo çokoladë energjike. Këto duke qenë se pa shumë nëna që e sugjeroni që të mire me vete dhe unë i ka marrë, jo vetëm për vete, por edhe për bashkëshortin tim që do jetë me mua që do më shoqëroj aty. Atëherë, këto janë që gjitha gjërat që unë kam vendosur të fus me vete në valixhen e spitalit, shpresoj mos kem harruar ndonjë gjë, po dhe nëse kam harruar ndonjë gjë, më shkruani poshtë në komente, nëse ka diçka që duhet ta marr me patjetër, dhe uroj që me këtë video që kam bërë që të ndihmoj që gjitha nënat e reja që janë në pritje të ëmbël, se çfarë ato duhet të fusin në valixhen e tyre të spitalit. Uroj që video të ketë pëlqyer, bashkë të shihemi në videon e radhës, si gjithmonë mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton, ndërkohë që familja jonë të rritet të bëhet sa më e madhe. Miropafshim!